të ftuar në studio për të biseduar rreth ndeshjeve të Superligës e kemi gazetarin Florim Maliçaj. Florim, mirë se jeni. Mirë se jeta, faleminderit për ftesën. Po e nisim bisedën lidhje me derbin e qytetit të Gjilanit, mes Gjilanit dhe Dritës. Po, kjo fundjavë sjell duele mjaft interesante. Tani fillon faza e dytë e Superligës dhe gjitha skuadrat e njohin pak a shumë njëra tjetrën pasi janë takuar me njëra tjetrën. Normalisht që vëmendja kryesore do të jetë në derbin ndërmjet Gjilanit dhe Dritës, derbi që sjell shikues më shumë në stadium, janë diku mbi 10.000 shikues, cilët e bëjnë edhe më të bukur Superligën e Kosovës. Në këtë ndeshje, nëse shikojmë favorit në letër gjithsesi që do të jetë Gjilani, për shkak të renditjes që ka zëvendin e dytë me vetëm një pikë më pak se lideri, edhe kur shikojmë ndeshjet e kësaj skuadre, definitivisht kanë të rregulluar atë mira, për skuadra vetëm që e kanë poshtë Fernikelin dhe Trepshën të Atanon, dy skuadrat që luftojnë për titullin e kampionit dhe të cilat janë treguar më të rrezikshmet në këtë kampionat. Por gjithsesi edhe Drita nuk mund të themi që nuk është skuadër e nivelit të Gjilanit, edhe di që derbi lokal kur zhvillohen asnjëherë pothuajse nuk kemi favorit. Por Drita ka ngjesur pak në renditje, është e teta, ka 8 pikë më pak se Gjilani, andaj mendoj që në këtë ndeshje është favorit i Gjilani. Dueli i parë mes dy skuadrave e dim ka përfunduar me 3-0 për Gjilani, me dy golat e Drengoshit dhe një të Haxhi Musës, ndërsa nëse shikojmë duelet më herët mes dy skuadrave, është interesant se Drita është treguar më e mirë, ka 13 fitore, 8 fitore ka Gjilani dhe 5 ndeshje kanë përfunduar me rezultat të barabartë. Është një duel që luhet edhe mes, përmendoj, luhet mes lojtarëve të fushë, por edhe mes tifozëve në publik. Skifterat e Gjilanit dhe intelektualet e Dritës dinë të krijojnë atmosferë të mirë dhe gjithsesi do t'i shohim dy duele në këtë ndeshje, lojtarëve në fushë dhe të publikut. A mendoni se do të ketë dallim prej ndeshjes së parë, ndeshja e dytë? Gjithsesi do të ketë dallim për shkak se dy skuadrat e njohin tashmë mirë njëra tjetrën. Përveç duelit të parë, kanë luajtë edhe 11 ndeshje të kampionatit, kanë kaluar 11 xhiro, edhe i din pikat e forta dhe dobta secila skuadër dhe mendoj që rezultati i këtij ndeshje nuk do të jetë i lartë siç ka qenë ndeshja e parë, pasi ka qenë ndeshja e hapës e kampionatit. Dhe takimi tjetër është mes Feronikelit dhe Prishtinës. Pritet jetë mjaft interesant. Prishtina me trajner të ri me Sami Sermaxhajin. Gjithsesi që pritet më vonë interesant, luan kampioni aktual, pra kampioni fuqi i futbollit të Kosovës me kampionin e shumëfish të futbollit të Kosovës. Është një duel ku pritet më pas edhe mungesa, sidomos vrejnë të Fernikeli, janë tri mungesa, sidomos dy mentorsh Drelës edhe të Mevlan Cekës, të cilët janë dy golashënuesit më të mirë të skuadrës Fernikelit, janë të mungesat më dha për trajnerin Ganesi Dio, do të mungon edhe qendrim Krasniqi. Por lajmi i mirë për Fernikelin është që Behar Maliqe do të kthehet nga lëndimi që ka mbajtur jashtë fushës për afro 2 muaj. Në anën tjetër Prishtina nuk pritet të luaj jo nga fillimi, sigurt është kjo Labinot Osmani. Pritet mungon edhe Lorik Boshnjoko. Të paktën kështu për gazetën Tribuna sot ka deklaruar trajneri Samir Sërmoxha, i cili është prej shumë optimist dhe ka thonë që u thën për fitore. Asnjë barazim nuk do ta kënaqte atë. Prandaj do ta shohim një duel shumë interesant, por është interesant që Prishtina për herë të parë luan Drenas në stadiumin Recep Recepi. Ka luajtur më herë duele me Prishtinën, diku 10 duele i kanë, Fernikeli ka rezultat pozitiv me 5 fitore ndaj Prishtinës. Kjo do të jetë ndeshja e parë pasi dihet që Fernikeli ka pas probleme me infrastrukturën, ndeshjet i ka luajtur si vendas në Skënderaj, në Prizren, Mitrovic, andaj kjo do të jetë dueli i parë që do të luhet në stadiumin Recep Recepi, i cili është rinovuar dhe nga fillimi i këtij kampionatit, domethënë Fernikeli ka vazhduar me luftë. Takimi tjetër, një derbi është edhe ai, mund cilësohet si derbi mes Hajvalis dhe Besës, ka pas shumë thumbime mes Munishit dhe antarëve të kryesisë Besës. Unë kam cilësuar si ndeshjet nxehtë këto, është më vërtet interesant me po. Trajneri Smet Munishe dhe zyrtarët e Besës kanë pas polemika me ndërmjet vete, por gjithsesi që dueli do të jetë interesant, po Hajvalia prej që është mbrojtës Smet Munishe trajner, domoi ka 4 lojë në parashikues dhe vetë i ka gjitha fitore. Prej atij momentit kur
kur zyrtarët e këtij klubi e prenë Kurbanin, dhe më thonë 4 ndeshje rresht, nuk ka pasur asnjë humbje. Kurbanit nuk i kryti punë edhe në Prizren? Po, si kryti punë në Prizren, po Kurbani u prej në Kishnicë. Dhe më thonë, në Kishnicë nuk ka asnjë humbje, ka këtë fitore. Në onën tjetër, Besa është skuadra vetme që i ka gjitha humbje si mësafer. Më thonë, forma Besa si mësafer, lënë për dëshiruar, pasi është skuadra me bilancin më dëpt si mësafer, andaj gjithsesi që Ajvalia favorin letër mund të llogaritet. Të dhe të nënshri do të takohet me Istogun, a mund të presim befasi nga Istogu pasi ndeshin e fundit, të reguan mjaftë fort ndaj vushtris? Po Istogu i ka dy fitore në krejt, 11 ndeshe së e ka luetë, që të dyja i ka si vendas. Andaj, rezikëm e madhe Istogut, këtë kampionat është po në ndeshe që i ka luetë si vendas. Në onën tjetër, Trepqa të të nën, i ka 4 fitore, po mënoj një fitore dhe 4 barazime. Nuk e ka asnjë humbje, është skuadra vetme që nuk ka humbje si mësafer. Edhe kuptohet kjo që Istogu me investimet që i ka bërë me trenerin Gacoxha, me përforcimet që i ka bërë në fillim kampionatit, u prit shumë më shumë për kësaj skuadre, dhe ndoshta është ky moment i fundit që ata të fillojnë këtë fazën e dytë, që të rikthehen onën tjetër edhe për Trepçën të jetë një ndeshje e vështirë, pasi nëse dëshirojnë të mbajnë hapin me Gjilanin edhe me Fernikirin, duhet fitoria. Këtë ndeshje më shumë e kisha shikuar ka barazimin. Ndeshja tjetër është ajo mes Drenicës dhe Lirisë. Drenica me lojtarë të ri, kurse Liria i ka disa lojtarë që kanë përvojë në Superligë. Po, Drenica në këtë kampionat ka të reguluara të mira, sidomos para shikuesve të vet. To i lipon mes dy skuadra në Brezeren ka përfundu me rezultat barabart, po ka qenë jo vapor. Në anën tjetër, Liria po thuaj se ka qenë njëtë dhe si vendas dhe si mësafer. Andaj pritet një duel të jetë shumë interesant, me favorit në ledhër e kësha citsu Drenicën. U rikëthyën nga fitoria me Dritën? Gjithës e vjen pas një fitore kunder Dritës. Në anën tjetër, Liria vjen pas një barazimi me Ajvalin, 0-0 në Prizren. Lapi, Vushtria nuk ka fitu që një muj. Në anën tjetër, Lapi, po na befasën, Batatina në fillim thoshte se do t'i befasojmë analistat, vendorë dhe ndërkombëtarë. Po Lapi është 5 pikë larg vendit parë. Andaj është shumë në hapë të mirë dhe këtë rast që e ka nuk do të alëshej. Lopi dhe Gjiloni dije që në orë për Ligë e Sport dhe jenë përfasit matë mjetë futbolit Kosovës në të një mbetjatë të para, pas i rënditën pas ditën e 2 Gjiloni dhe pas ditën e 4 Lopi. Në anën tjetër, Vushtria ka pas disa probleme me bojkot lejtarë më herët edhe ato jenë paraqit edhe në fush. Andaj Lopi vjen edhe pas një fitore kundër Besës minutat e fundit, është një më të shtesë për këtë skuadër. Kështu që Lopi, nëse mendon Batatina dhe lejtarët vazhdojnë të jenë hap për titull kampionit, duhet që ta fitojnë këtë ndeshje. Do të jetë mjaft interesant në Mirdar. Faleminderit shumë, Florim. Faleminderit për ftesën.